Deputetja Partisë Demokratike Jorida Tabaku ka komentuar progres raportin e Komisionit Europian për Shqiprin gjatë vitit të fundit, vetëm një ditë pasi ambasadori Silvio Gonzato i dorëzoi dokumentin kryeministrit Rama dhe kryeparlamentares Elisa Spiropali. Sipas Tabakut, në shumë pjesë të dokumentit të Bashkimit Evropian evidentohen shqetësimet që opozita i ka ngritur prej kohësh dhe që për të cilat është duke protestuar prej disa javësh. Kjo listë gjatë angazhimesh dhe shumë të tjera në lidhje me tregun, në lidhje me reformimin e sistemit, në lidhje me punën që duhet krye parlamenti, nuk kanë asnjë detyrë të vetme për opozitën. Janë të gjithë element për cilën opozita është duke protestuar. Janë të gjithë element për cilën ne kemi ngritur shqetësimin në kohë. Dhe unë shpresoj shumë që ato që duhet ta lexojnë raportin e progresit. Dhe shpresoj shumë që ta kthejnë atë në një plan pune. Kryetaria e Këshillit Kombëtar për Integrimin Evropian foli dhe për situatën në parlament, ku grupi parlamentar demokrat nuk lejon normalitetin prej disa javësh, duke ju përgjigjur kështu edhe propozimit të kryeparlamentares Spiropali, e cila e ftoi dje opozitën për të ulur në tryezën e dialogut. Ja ku e ka listën. E mbledh dot parlamentin të votojë mandatin e deputetes socialiste? E mbledh dot parlamentin që ligjin e komisioneve hetimore ta rishikojmë? Me propozimin që bëri opozita, ne nuk kemi qenë opozit konstruktive, kemi qenë aty në parlament, ju jeni koshend. A ishte një ligj i komisioneve hetimore një vit në parlament që neve e propozuam dhe nuk e morëm parasysh? Ja hodhi gjykata kushtetuese ka 6 muaj, apo ndryshon? E njëjta gjë për rregulloren, e ka listën kryetaria e kuvendit, s'ka pse të thresim mua fare. Të fillojmë të bëjmë detyrat që na thot progres raporti. Gjatë kësaj dalje, Tabaku sqaroi edhe votën kundër të opozitës në deklaratën e përbashkët të MSA, duke theksuar se kjo erdhi për shkak se majoranca injoroi dhe hodhi poshtë çdo propozim të bërë nga opozita.